Zoti Qori dhe pastaj ynë dhe kolegët të cilët deri tani duken si Sergji. Ekuilibër edhe drejtësi në komunikim. Tani, ti referohesh rezultatit të zgjedhjeve të shkuara për të thënë që Edi Rama nuk do t'jap dorëheqjen, është nonsens politik, se zakonisht qeverit t'japin dorëheqje, jo se kanë humbur zgjedhjet e kaluara. Po të kishin humbur zgjedhjet e kaluara, s'do ishin fare në pushtet. Është superfitore. E po të kishin humbur shumicën parlamentare, nuk do kërkojë dorëheqja, se do e hiqnin të tjerët. Zakonisht qeverit japin dorëheqje, atëherë kur protestat kundër tyre janë aq të mëdha, saqë tregohet përmes pjesëmarrjes në protesta se ka ndryshuar shumica. Pra, aq të mëdha janë protestat, saqë po të bëheshin të njëjtat protesta në vendet e mëdha evropiane, do të kishin dalë në rrugë miliona vet. Dhe në qoftë se në Londër, në Paris, në Rom dalin miliona vet kundër qeverisë, qeverit japin dorëheqjen dhe vot besohen, kërkojnë vot besim nga populli. Në çdo republikë normale, parlamentare, demokratike, për masa e këtyre protestave dhe karakteri mbi gjitha antisistemor, pra që nuk lidhet thjesht me një parti e këtyre protestave, do ta kishte shtrënguar moralisht kryeministrin e vendit që t'jepte dorëheqjen. Mirë po, zoti Rama nuk ka cip, nuk ka turp. Edhe një farë kuptimi është pengi interesave kriminale dhe oligarkike që përfaqëson prej ditës së parë. Përsa i përket linçimeve në rrjetet sociale, ju siguroj që të shara e mallkimi e kërcënime madje edhe nga familja. Ore nga familja, para ca ditësh kishte shkruar njëri, domethënë, duke i uruar vdekjen e familjarëve të mi. Ma kupton tani? Kështu njerëz që komentojnë më ka sa duart, po as nuk dua para si moment të bëj viktimizimin këtu, janë pjesë fatkeqësisht e një mjedisi toksik online që lëvizja bashk nuk përfshihet edhe kur na akuzojnë me tëra gjëra, pra edhe kur na sulmojnë në këtë mënyrë, e marrim me sportivitet dhe shohim pjesën e ndritur të protestës. Tani, unë kam qenë protestë ditë mbas dite dhe për protestën mund të flas, për komentet online me adresa falso që një zot e di kush i bën, që mund të jenë edhe jo, dhe protestuesit kanë shkuar në kafene dhe i kanë kërcënuar njerëzit që dalin. Them pra një sekond. Kam qenë në protest me orë të tëra, nga ora 6 deri rreth orës 11 çdo ditë në protest, dhe thirrjet çohuni nga kafja, priten me duar trokitje nga ata që janë në trotuar dhe nga ata që janë në kafe dhe nuk çohen nga kafja. Sepse janë ftesa. Zonja në fjalë nuk besoj se ka qenë ndonjëherë në protest që të kuptoj se si reagojnë njerëzit. Kam parë video. Kur pensionistët ta bëjnë me dorë nga dritarja, kur prindrit me karrocë të thonë bravo edhe duartrokasin nga trotuari. Kur turistët thonë ne jemi me ju, nuk na frikson protesta, përkundrazi na entuziazmon protesta, kjo protest nuk mund të jetë regresive. Kjo protest është, po e them edhe një herë, edhe me standardet më të mira evropiane, është shembullore. Është shembullore për nga pjesëmarrja, është shembullore për nga mesazhet, është shembullore për nga stili, është shembullore për nga kërkesat. Dhe në anën tjetër ne gjejmë një kryeministër i cili ç'nuk këput, ç'nuk këput. Domethënë, një ditë i quan hajvan, pastaj i quan protestuesit jeni rrafsh nga truri, pastaj shkon i quan dhe fashist. Tani, në spektrin politik shqiptar sot, ma lejo këtë përfundim zoti Rakibi, sepse merre me politikën edhe si studiues i saj dhe jo vetëm si ushtrues i saj, nëse ka një figurë politike sot që mishëron më së afërmi Benito Mussolinin, ai është Edi Rama. Dhe jo vetëm për sa i përket ngjashmërisë fizike, po edhe për sa i përket mënyrës së qeverisjes, së bashku me oligarkinë, instrumentalizimin e shtetit nga oligarkia, shkatrimit sindikatave. Mussolini i bënte me hue me plumba, Edi Rama i ka shkatruar sindikatat me veprime institucionale. Thot që është kryeministri i një partie të majtë në një vend ku nuk ka një sindikat serioze. Thot që është kryeministri i partie të majtë në vendin që ka pensionet më të ulta në Ballkan. Në Ballkan, që nuk është gadishulli, ku diun, skandinav. Jemi në Ballkan dhe jemi vendi me pensionet më të ulta në Ballkan, fal këtij kryeministri. Është personi i cili ka arrogancën të drejtohet çdo kundërshtari politik në mënyrën më fyese. Është personi i cili është në krye të një institucioni dhe mekanizmi politik që kërcënon administratën publike, janë me qindra mesazhe që merr secili nga ne, nga punonjës të administratës, që ndihen të kërcënuar. Shiko sa e thjesht, Edi Rama si kërkojë dorëheqje, dakord. Nuk e jep. Si vazhdon të i kjo punë me që ti e aty brenda? Do vazhdoj protesta derisa ta jap. Së fundja kjo është një luftë
forcash. Do vazhdoj protestat derisa ta jap plot. Forcës për ndikim. Sa kohë të ketë kaq shumë njerëz në protestë dhe në një protestë që ka legjitimitet jashtëzakonisht lartë, sepse ajo thirrja Rama-Burg, Berisha-Burg nxjerr komplet jashtëloje narrativën që janë instrumentet Sali Berishës. Edi Rama ka shkuar deri në Iran, ka përfshirë me teori konspirative gjithë botën për të delegitimuar protestën, sepse nuk thot dot e bën Sali Berisha. Nuk thot dot sepse masa e qytetarëve thret Rama-Burg, Berisha-Burg. Dhe pyetja është, mor po ky Irani që futi duart në fillim, ku shkoi? Se për manjeri Iranin. Është akuzë shumë e rëndë. Është akuzë shumë e rëndë që bëri marrëveshje me Trumpin sot Iranit. Edhe Irani mbas një jave u zhduk fare. Pra kjo çështje e cënimit sigurisë kombëtare, që jo një anonim në rrjetet sociale, por kryeministri i vendit thotë që protestuesit i kanë nxitur Irani, sot nuk e përmend më këtë term. Kjo tregon papërgjegjshmërinë. Ylli tregon papërgjegjshmërinë dhe faktin që Rama është në qorsokak aty dhe nuk din nga të shkoj, çdo ditë nxjerr nga i teori konspirative, çdo ditë nxjerr nga i narrativ fyese për protestuesit dhe çdo ditë ka përballë përbuzjen e shumicës dërmuese të shoqërisë shqiptare. Përfytyrojmë tani për një moment që Edi Rama e çon vendin në zgjedhje. Se Edi Rama tani që jemi realist do bëj çfarë do ai orë. Nuk do bëj çfarë do ata që kanë dalë. Do bëj të gjitha përpjekjet për të bërë gjërat e veta. E merr dhe e çon vendin në zgjedhje. Çfarë ndodh? Fiton prapë. Partitë ekzistuese e mposhtin Ramën dhe Berishën. Hum keqazi. Unë thua? U them Edi Rama hum keqazi. Po kështu ke thënë. Po e çoj vendin në zgjedhje. 10 vite që ka kaluar. Është i rezultati midis zgjedhjeve të 91-shit dhe 92-shit. E mbajmë mend fitoi PPSH-ja në 91-shin. 60 kusur %. Cila ti mendon që pas një viti, pikërisht revolucionit demokratik, humbi për faqe të zezë. Vetëm se alternativa nuk ka për të qenë më PD-ja sot, si në 92-shin. Nuk është PD-ja alternativa. Argumenti opozita thua ti? Nuk është PD, nuk është Sali Berisha. Opozit jemi dhe ne, Lëvizja Bashkë. Dilin të mirë Argumenti në YouTube, dhe dilin të mirë ju pasaj ndërhyn aty. Ndërhyn në i mjesë, po me sigurisë kemi ndërhyrë ne, s'kemi asë burime asë gjë për të hyrë. Në fillim dilin të mirë. Pa, kur ishë zgjedhjet tamam dilin mirë ne, pastaj... Do ke qenë të babamondit apo. Ata që i kanë sulmuar, se s'ka mundësi. Nuk e di, po PS-ja dilje dhe ti pastaj bamp e hengre ti zbrit e poshtë. PS-ja mbetej në krye, PS-ja mbetej. Haker Ata janë Pjesë YouTube, 13.000 njerëz votuan. Po sa përqindje kishte PS-ja sondazi? 34. 34, pastaj u rrit. Jo. Por PS-ja U rritën të tjerë. te sondazhi. Nëse mund ta mbyll me një pasazh historik, edhe dua vëmendjen tuaj, se nuk do i bie gjatë. Në 14 korrik të 1789-s, populli i Parisit i sulet Bastijës dhe nis atë ditë revolucioni francez. Djegja e Bastijës. Sigurisht që ata që e morën Bastijën nuk e mendonin që po niste revolucioni francez. Dhe që do fitonin. Pikërisht. Atë mbrëmje, Luigi XVI, mbreti i Francës, shkrua në ditarin e tij asgjë e rëndësishme. Dhe kjo tregon këtë vetkënaqësinë, arrogancën që dëfton dita ditës Edi Rama, i cili as nuk po e kupton atë që po ndodh. As nuk, tamam si Luigi XVI në Francë, nuk po e kupton që populli është ngritur në këmbë kundër këtij dhe kundër një sistemi tërësisht vjetër dhe të korruptuar. Tani fatmirësisht ne jetojmë në shekullin e 21. Dhe në shekullin e 21, Luigjit e 16 edhe Edi Ramve nuk u pritet koka. Por me siguri, në fund të këtij procesi historik, Edi Rama do të humbë jo vetëm pushtetin, po do të humbë edhe lirinë. Dhe arroganca me cilën ai tregon dita ditës, fakti që sot ka shkuar të bëj artistit, se me që jemi te historia, thonë që kur u dogjë Roma, Neroni hypin i majt kodrës dhe i binte lirës. Edhe Edi Rama, ndërkohë që Shqipëria është gërmadh nga korrupsioni, nga oligarkia, nga krimi organizuar, ndërkohë që rinia shqiptare është në protest, ai shkon të bëj artistin kontemporan në Zvicër. As fatin e Neronit nuk ja uroj, as fatin e Luigjit 16 nuk ja uroj, po i uroj fatin e kryeministave të korruptuar që të hynë në burg edhe të mos dalin.